Përshëndetje të nderuar miq, në këtë fundjavë do të flasim me historianin Arben Dhalla për zhvillimet në raport me fqinjet tanë në jug, në kontratën që u firmos pak ditë më parë e Gazit, që u lançua dhe u trumpetua si një fitore për shqiptarët, ku ishte e pranishme ambasadoria amerikane në Athinë gjatë firmosjes së kontratës me kryeministrin Rama në Shqipëri, por edhe lëvizjet të fundit të Greqisë nëpërmjet minoritetit në jug dhe jo vetëm. Të gjitha këto çështje do t'i trajtoj me historianin pra Arben Dhalla. Zoti Dhalla, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje. Zoti Dhalla, nisur nga postimet tuaja të fundit, kemi pasur zhvillimin e një festivali në Zakynthos, një ishull të Greqisë, ku Shqipëria është prezantuar me kostumet e Myzeqes, por ajo që bie në sy është fakti që ju thoni që në këtë festival është prezantuar edhe dropulli në vete me flamurin e Vori e Pirit. Duhet të sqarojmë që është një festival ndërkombëtar ballkanik, ku është ftuar Serbia, e përfaqësuar Bullgaria, Rumania, shtete të tjera dhe Shqipëria e përfaqësuar me kostumet e Myzeqes, por të Bashkisë së Fierit. Pra, organizator si përfaqësues është zyra e qendrës e aktiviteteve të Bashkisë së Fierit. Pas parakalimit me flamur shqiptar të grupit përfaqësuar në Republikën e Shqipërisë, domethënë nga Bashkia e Fierit, ka parakaluar dropulli me flamurin e pavarësisë së Vori e Pirit. Pra është përfaqësuar një shtet inekzistent me pretendime territoriale, me hartë ndarëse të jugut të Shqipërisë dhe me flamur të një shteti të pavarur quhet Vori e Pirit. Është hera parë që ndodh të kemi hartën e aneksimit jugut të Shqipërisë dhe përfaqësimin shtetëror të dropullit, për fatin e keq që gjithmonë bashkitë e dropullit, domethënë finiqit të dropullit, domethënë janë në bisedat tona që kemi zhvilluar nuk kanë qenë asnjëherë nuk kanë qenë asnjëherë provokative, du të them Bashkia e Dropullit dhe Bashkia e Finiqit, ku përfaqësohet pakica kombëtare greke, kurse këtë rrallë në ishën e Zakynthos është përfaqësuar si shtet i pavarur me pretendim territorial të jugut të Shqipërisë. Pyetja është, a ka një reagim nga Bashkia e Fierit, pra nga zoti Armando Subashi, si e ka këtë emrin, që të distancohet që ne nuk jemi përfaqësuar me dropullin dhe aneksimin e jugut të Shqipërisë, por jemi përfaqësuar me qendra. Ajo që është më interesante, pasi unë bëra këto denoncime, më bllokuan komplet Facebook-un kjo qendra e aktivitetit të bashkisë që drejtohet nga Armando Subashu, dhe unë e akuzoj për një cënim të fjalës së lirë dhe të figurës time. Domethënë zoti Armando Subashi duhet të reagojë kush është ai apo ajo që ka bllokuar shikimin tim të faqes zyrtare të Bashkisë së Fierit dhe të qendrës së aktiviteteve kulturore të Bashkisë së Fierit, kur unë nuk kam cënuar integritetin e kësaj bashkie apo personalitetin e dikujt aty. Por kam denoncuar që ky aktivitet është parapar pas kësaj, nga videot, nga fotografitë, që mbas kësaj ka qenë dropulli me pavarësi të shtetit të Vori e Pirit. Kështu e ka, shteti i Vori e Pirit tani. Tani nuk kemi më hapa autonomi brenda Republikës së Shqipërisë, po kemi hapa pavarësinë e Vori e Pirit. Kjo është ajo që dhe ka një emër aty, më duket Mile apo Milo, kjo organizatoria e Bashkisë së Fierit, ka një emër, një grua, nuk e di, një gazetare është që si organizatore për Shqipëri që ka marrë këtë gjë. Por ndërkohë kemi pasur, sipas asaj që ju publikoni, duke qenë se jeni pra një ndjekues i kujdesshëm i këtyre zhvillimeve, edhe një marshim në New York, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.